Përfshirja ose jo e memos së kuvendit në rend të ditës, ku konstatohen 4 vende vakante në autoritetin e medjeve audiovizuale, ka përplasur palët për gati 2 javësh dhe ka çuar në bllokimin e punës në komisionin e medias. Kryetari i komisionit Gens Polo e ka quajtur të pavlefshëm mbledhjen e komisionit dhe drejtimin e saj nga nënkryetari Alfred Peza, si dhe miratimin e kalendarit të punimeve vetëm me votat e majorancës. Ky debat i bartur ka vijuar edhe sot, ku deputetët nuk kanë pasur një konsensus, ndërsa mbledhja ka vijuar duke matur sa forcën e kartonave edhe durimin e palëve. Majoranca ka akuzuar opozitën dhe Pollon se po bllokon reformat, ndërsa kanë kërkuar edhe shkarkimin e këtij të fundit. Zoti Pollo, vazhdoni të tallini me këtë komision dhe me parlamentin dhe me parlamentarizmin. Ju bëj thirrje të të rigjeni urgjentisht nga ky pozicion absurd, aligjor dhe në kundërshtim me të gjithë rregullat rregullore dhe mënyrën e funksionimit të komisioneve parlamentare. Për çështjen e përfshirjes së memos dhe të AMAs dhe të vendeve vakante nuk bëhem dakord. Ne për gjitha gjërat bëhem dakord dhe përpjekja jonë është përgjetur një zgjidhje për këtë pikë. Vendimet e marra një javë më parë nga mbledhja drejtuar nga nënkryetari Peza, duket se do të shkojnë për konsultim te Komisioni Mandateve dhe Rregullores në Kuvend, pas dy kërkesave të opozitës me të njëjtin objekt. Ndërsa mbledhja e komisionit vijoi jashtë parashikimeve, herë tensionuar e herë me debate jashtë rendit të ditës.